Përoi Zaranikës së fundmi është kthyer në një shqetësim për banorët e Elbasanit, kjo për shkak të prurjeve të mëdha të ujit në stinën e Dimrit. Prurjet e mëdha nga mungesa e investimeve ka bërë që ky prua të degradohet. Përgjatë gjithë gjatësisë së tij, vërejnë çarjet e argjinaturës, gëryrjet të bazamentit, si dhe inerte të cilat qëndrojnë në shtratin e prurit. Banorët shprehen se problemi është cilësia e dobët e punimeve dhe ndërhyrja e vonë që institucionet bëjnë për rregullimin e prurit. Situata shojmë me që tot gjallit ty, për shtetin interesimin që bëri shteti, është shumë ndi vlerësuar që e nisit punë. Për firma, nuk e di se kush është, nuk marrë vesh në... Po firma që zbatoi këte, është turpë që janë bërë dheri me, janë shpenzu, nuk e di së marrë vesh në... Edhe sa është bërë, se janë është turpë ka jetë zezë që është bërë, i dalin hekrat, sa vjen i herë Zaranika, i dalin hekrat. Ka shumë, edhe një që shumë për dhe dëmton, se që vjen. Dhe të bloj që i vonë ata, ato janë ngritur. Se biko që ujë, vonë dhe të këtë në forma tjetër, kur vjen. Po, puna është me cilësi shumë dopt. Kontrol nuk ka, legu ka ikur, kur i stan është. Legu ka ikë me bëllit, kurse kontrol nuk ka. Premtime, sa të mund, parët kanë ikur. Se po flasim, është bon tre herë. Lek, ikën edhe asë i gjafare. Tur, tur. Mi fjallë që shumë për të arkeqesh. Tush, sa të bili vjetë, u bon, ishin ju që ra, me në nadët, e ndorej. Me në nadët, nuk po në si javë, dy, tri, bjeshi, po në për e. Për në tine bon sa dojë e burë, për është zjedhesh, apo në që e bëjmë në rrugë më ta në prapë, vinë dëbëjmë të, asë i gjanë. Bëshkja Elbasanit ka bërë disa herë në ndërhyrje, por kanë rezultuar pas sukses, pasi gjithmonë ndërhyrjet bëjnë kur përkeqësohet situata dhe punimet dhe materialet e dopta, bëjnë që këto restaurime mos kapin afatin një vjeçar duke sjellur probleme.